Dy muaj pas dhunës barbare që pjestarët e fisit Raja ushtruan ndaj Bilbil e Jashar Majës, ngjarje që shkaktoi zemërim në opinionin publik dhe detyroi socialistin Rahman Raja të dorëzonte mandatin e deputetit, ekspertët e mjekësisë ligjore kanë dalë në përfundimin se dëmtimet që pësuan dy kushërinjt nga goditjet me shkopin gome e qyta pistolete klasifikohen si plagosje e lehtë me dashje. Hetimet për djalin dhe dy vëllezrit e ish deputetit si dhe të afërm të tjerë të tij nisën për plagosje të rënd me dashje, kryer në bashkëpunim. Por akuza për dhunuesit u lehtësua nga prokuroria në atë të plagosjes me dashje, pas administrimit akt e ekspertimeve mjeko-ligjore ndaj të dëmtuarve. Kush për vijimin e hetimit është ankimi nga ana e të dëmtuarve? Nëse kjo nuk ndodh, atëherë çështja penale ndaj familjarëve të ish deputetit socialist pushohet. Në akt e ekspertimin që disponon News24 thuhet se në trupin e shtetasit Jashar Maja u konstatuan dëmtime të shkaktuara me mjete të forta mbretës, që nuk kanë qenë të rrezikshme për jetën në momentin e shkaktimit, dhe si të tillë hyn në kategorinë e atyre dëmtimeve që kanë sjellë përpasoj humbje të aftësisë së përkohshme në punë në masën mbi 9 ditë. Në të njëjtin përfundim, mjekoligjorët kanë dalë edhe për të dëmtuarin tjetër Bilbil Maja. Ndjeka penale mund të fillojë vetëm ankimin e viktimës, i cili mund ta tërheqë atë në çdo fazë të procedimit. Në këto kushte, shtetasit Jashar e Bilbil Maja, si viktima të veprës penale, kanë detyrimin të shprehen nëpërmjet ankimit, nëse kërkojnë ndjekje penale për personat në hetim, thot prokuroria. Në vitin që u bë publike, dalloheshin qartë dy vëllezrit e ish deputetit Rahman Raja, Gjelal e Flamur Raja, që mbanin armëzjarrin në duar dhe me to godisnin kushërinë, por për prokurorin këto veprime klasifikohen si kanosje. Personat në hetim Flamur dhe Gjelal Raja të përfshirë në ngjarje kanë patur në duar dhe sende që dukeshin si armë të tipit pistolet, të cilat i kanë përdorur si mjete për të kanosur viktimat Bilbil e Jashar Maja. Prej tyre duket se janë konsumuar elementet e veprës penale kanosje, thekson institucioni i akuzës. Edhe në këtë rast që të vijojë hetimi, kërkohet ankimi i palës së dëmtuar. Kushërinjt Jashar e Bilbil Maja u dhunuan në mënyrë barbare për shkak se protestonin për gurore në Borizan, ku nga shpërthimet ju ishin dëmtuar banesat.